Unë me këndu jo, me ndëgju po, me ndëgju fakte për veti, tash, vetur, në kërë, që shdëni. Vet e boja të farë, në zhanërin teme dhe cilat më bëqenë, a kështu me këndu, ja, larkë. Pas se kisha provu. Nuk e provan kur, nuk e di, bre, dyqy. S'kisha mujt, s'kisha thonë që është muzikë ma ndeja jo. A, okej. Ma shumë në e farë të recitimi. Në e farë parodi. Ja, nuk këmë shkojnë. Nuk gudzon para tjere me buk, një provë. Që tash kërër, ne tash si vjesë këna pas dorsë, ma, se ma pak, këtë ku kam pasë më shefta. Po, aty këtu ne një ma bin mikrofonin edhe hajt, gjë ma do një vija vija, që të matleta të qyshë. Ani, këtu të qyshë. I kalojmë të qyshë. Edhe pështë.